Mirëmbrëma të nderuar teleshikues, po ndiqni lajmet e gjuhës shqipe në televizionin K3. Komuna e Kumanovës dhe Komuna e Gjilanit përkushtohen për intensifikimin e bashkëpunimit përmes realizimit të projekteve, të cilat janë të mbështetura nga IPART 2. Të dy kryetarët në takimin e sotëm në Kumanovë kanë shprehur shpresën në realizimin e projekteve të shumta që janë në interes të të dyja komunave. Ndërsa rreth situatës aktuale tensionuese në Kumanovë, kryetari Lutfi Haziri bëri thirrje për qetësi, raste të tilla të mos politizohen. Kjo punë u takon organeve kompetente të drejtësisë, të cilat duhet të jenë neutrale. Komuna e Kumanovës dhe Komuna e Gjilanit përkushtohen për intensifikimin e bashkëpunimit përmes realizimit të projekteve të cilat janë të mbështetura nga IPART 2 përmes zyrës europiane që gjendet në Gjilan. Njoftoi sot kryetari i Komunës së Kumanovës Zoran Demjanovski dhe Lutfi Haziri, kryetari i Komunës së Gjilanit nga Kosova. Të dy kryetarët takimin e sotëm në Kumanovë kanë shprehur interesin dhe shpresën e tyre në realizimin e projekteve të shumta nga komunat. Kryetari Demjanovski tha se 6 vjet më parë kemi nënshkruar një memorandum bashkëpunimi dhe mirëkuptimi, ku tani sqaruan se nisma e Gjilanit ka reaktivizuar bashkëpunimin. Falenderoj shumë kryetarin e Kumanovës, kryetarin e nderuar Kumanovës, doktorin Zoran Demjanovski për pritjen sotshme në Kumanovë. Gjilani dhe Kumanova kanë një traditë bashkëpunimi që pas luftës në Kosovë, edhe në krizën më të madhe në Maqedoni, pashtu ne kemi bashkëpunu. Por ka arë koha të formalizojmë. Unë njëftova kryetarin për mundësit e bashkëpunimit. Komiteti Regioneve të Bashkimit Evropian, Grupi për Balkonin Perëndimor, takimin e radhës vjetore e Mon Gjilan në tetor të vitit. Kryetari Kumanovës do tjetë musafir dhe do tjetë partneri kryesor i konferences në mënyrë që ti akordojmë, ti angazhojmë takimet tonat për bashta. IPA 2 në programet e bashkëpunimin ndërkufitar e lidhë Gjilanin e Kumanovën dhe komunat e regionit tonë që lidhët Lipkova, dërtimin e vendkalimit kuvitar në Bellanoft, Stanqit, që është projekti i dy qeverive tonë, me iniciativë Gjilanit dhe Kumanovës. Ku marrë të kësaj këti vendkalimi kuvitar, kësaj rrugës Gjilanit dhe Kumanova, dhe naturisht programet tjera të mikroregionit, Gjilan, Kumanov, Preshev, Trgovishte, që është projekti besoj maj mirë dhe maj madhe që nga Balkani Perëndimor mund të dërgohet në Bruksel dhe mund të punojmë në projektet për bashkëta bashkëpunimit. Mendoj që kjo ditë e sotshme është rikthim i historisë bashkëpunimit tonë, që do të arrijmë me fanatizëm këtë bashkëpunim. Gjilani dhe Kumanova për barin etnike e kanë paka shumë njëjtë. Duhet të jemi shembull i mirë i bashkëpunimit, shembull i mirë edhe i tolerancës, dhe çdo akt që ndodhë i të shumëtum, do t'i besojmë organave drejtësisë që të miren me zgjidhjen e problemit, sepse nuk tolerojmë, si lider lokal, ne nuk tolerojmë dhe nuk pranojmë asnjë lloj njolle në këtë bashkëpunim, qoftë ajo që Kumanova kaloi si trazin dhe si problem dhe si shqetësim që është shumë i dhimbshëm, do në shpreh rastin me ngushëllu familjen për humbin e madhështë të tyre, por le të mbetet diçka që organat e drejtësisë vlerësojnë dhe edukojnë drejt. Në pyetjen e parashtruar rreth hapjes së kufirit, konkretisht datën kur do të aktivizohet qarkullimi kufitar ndërmes Kosovës dhe Maqedonisë, kryetari Haziri u shpreh. Unë besoj që po, kriza në Maqedoni e ka ngadalsu, pa krisa politike e ka ngadalsu, edhe pse qeveria në detyrë në Maqedoni e ka kry ratifikimin e marrëveshjes dhe besoj shumë që një datë e re me që shpronësimet ka ndodhë dhe nënën Maqedonisë dhe nënën Kosovës, është në parimin e IBM-it, si instalim i vendkalimit kufitar, dhe tash po presim vetëm caktimin e një date që qeverit tona, Ministrat e Punëve në Brendshme realisht, dhe Komisioni Evropian ta jep në mënyrë që të përfundon inaugurimi i ndërtesave, fjala është për ndërtesat. Me që puna kryesore shpronësimeve dhe ratifikimit është kry, tash është këtë çështje teknike, arritja e Kosovës. Shpresoj shumë që pengesa dhe bariera politike nuk ka, me që deri tash nuk janë vërejtë që kanë ekzistuar. Vullneti i mirë të dy palëve ekziston,
por presioni jem edhe i kryetarit Kumanovës do të jetë kuptimin që sa ma shpejt hapet dhe në kalimi kufitar dhe njerëzit ta shfrytëzojnë. Në thash, lëvizja e lire njerëzve dhe lëvizja e lire maldrave derin 3.5 tonelat është para pa që të kalon të këtë vetë kalim kufitar. Praktikisht, nuk po flasme vetëm për komunikim dhe vetë kalim të njerëzve, po edhe të maldrave. Naturisht, Kumanova edhe Gjilani kanë lidhe familjare, biznesi dhe inputi në zhvillimin e biznesit. O shumë e rëndësishëm se kompanit e Kumanovës dhe kompanit e Gjilanit edhe të Kosovës bashkëpunojnë ma shumë, sepse tash duhet kalojnë për mes Shkupit, dhe gjithçka që kalojnë për mes Shkupit dhe Prishtinës nalet në kryeqytet. Është e natyrshme. Një lidhje drejt për drejt e Gjilanit dhe Kumanovës mundëson komunikim shumë më të mirë edhe të arsimit, kulturës, të bujqësisë, të ekonomisë në përgjësi dhe veç atit bindesit privat. Komuna e Kumanovës dhe Komuna e Gjilanit ka një tradit bashkëpunimi, madje edhe në periudha më të vështira theksohet nga krerët e komunave. Komuniteti rajonove në kuadrë të bashkimit Europian për gjegjes për Balkanin Perëndimor në tetor të këti viti do të mbaj një takim në Gjilan, ku iftuar do të jetë kryetari i Komunës e Kumanovës Zoran Damjanovski dhe Komuna e Kumanovës do të jetë partneri kryesori kësaj konference me qëllim të vendosjes së bashkëpunimit më të madh në IPA programin për bashkëpunim ndërkufitar i cili mbulon komunën e Kumanovës dhe të Gjilanit, por edhe komunën e rajonit të Likovës, dhe ndërtimin e pikës kufitare Bellanos-Stančić, i cili është në interes të të dyja qeverive, por theksohet bashkëpunimi në mes të komunës së Gjilanit dhe të Kumanovës, si dhe projekte të tjera që kanë të bëjnë me aspektin mikrorajonal të të dyja vendeve. Duke uruar ushtarëve profesionist të sapo pranuar, Ministri i Mbrojtjes Zoran Joleski i porositi se uniforme armatës së Republikës së Maqedonisë, paraqet krenari dhe përgjegjësi për çdo qytetar të Republikës së Maqedonisë. Ministri Joleski theksoi se ushtarët duhet të punojnë me përkushtim, nderë dhe humanizëm. 125 ushtarë të ri profesionist të cilët kaluan testet selektuese për aftësime të tyre, sot në kazermën Ilinde në Shkup u pranuan në shërbimin e armatës së Republikës së Maqedonisë. Duke uruar ushtarëve profesionist të sapo pranuar, Ministri i Mbrojtjes Zoran Jolevski i porositi se uniforme armatës së Republikës së Maqedonisë paraqet krenari dhe përgjegjësi për çdo qytetar të Republikës së Maqedonisë. Theksoi se duhet të punoj me përkushtim, nderë dhe humanizëm. Ministri Jolevski paralajmëroi se do të publikohen konkursi i ri për pranimin në 90 ushtarëve, plotësues profesionist dhe 25 personave të cilat do të kenë të kryer arsim të lartë me profesione të caktuara si që janë mjek, inxhinier, psikolog të tjerë, të cilat pas trajnimit 9 mujor do të bëhen oficier të armatës së Republikës së Maqedonisë. Gjatë vitit, siç informoi ai, do të pranohen edhe katet të cilët si vjet kanë përfunduar në Akademinë Ushtarake. Përkujtoi edhe në konkursin e dytë të hapur për grupin e dytë të pilotëve në shkollën për trajnim të pilotëve për helikopter dhe nënvizoi se në vijim është selektimi i kandidatëve të paraqitur të cilët duhet të fillojnë trajnimin për pilot. Në pyetjen e gazetarëve se si do të paguhen ushtarët profesionistë të sapo pranuar, ministri Jolevski theksoi se Ministria e Mbrojtjes ka mjete të mjaftueshme për pagat e ushtrisë dhe rregullisht marrin paga. Ai theksoi se për shkak të angazhimit të madh në kufi, është rritur meditja që e marrin kur janë të angazhuar atje, ndërkaq është bërë edhe mbështetje plotësuese në kuptim të renovimit të disa objekteve në kufirin jugor. Në pranimin solem të ushtarëve të ri profesionist në armatën e Republikës së Maqedonisë, morën pjesë edhe zëvendës ministri i mbrojtjes Bekim Maksuti, zëvendës shefi i shtatmadhërisë së armatës së Republikës së Maqedonisë, general majori Muhammed Recaj, si dhe përfaqësues të tjerë nga Ministria e Mbrojtjes dhe Armata e Republikës së Maqedonisë. Ai cili mendon se duhet të luftojmë sërish dhe të futemi në përleshje nuk mendoj se është shumë i mençur dhe se ai nuk ja do të mirën vendit të tij, ka theksuar kryeministri i Serbisë Aleksandar Vučić. Me shqiptarët e Kosovës duhet të jetojmë edhe 1000 vjetët e ardhshme dhe për këtë na duhet të bashkëpunojmë, që të gjejmë mundësi të mira politike, por duke mos i dëmtuar interesat e asnjëri vend. Kryeministri i Serbisë Aleksandar Vučić thekson se çështja e themelimit të asociacionit të komunave me shumicë serbe është edhe çështja më e rëndë e marrëveshjes së Brukselit, por që nuk është lehtë
as për palën shqiptare në këto momente, i cili theksoj se me shqiptarët e Kosovës do të jetojmë edhe 1000 vjetët e ardhme dhe për këto duhet bashkëpunim i mirë dhe i ndërsjet mes të dia palëve që të gjejmë mundësi më të mira politike, por duke mos i dëmtuar interesat kombëtare të asnjërs palë, ka theksuar sot kryeministri i Serbisë Aleksandar Vučić. Ne duhet të gjejmë zgjidhje për çështjet e caktuara, edhe pse e di që kjo është shumë jo popullore edhe në Serbi. Ne duhet të dimë se si të jetojmë, nëse jo njëri me tjetrin, atëherë njëri prej tjetrit, dhe që kështu të jetojmë në 1000 vjetet e ardhshme, ka deklaruar Vučić gjatë një konference për mediat në Bruksel. Ai, i cili mendon se duhet të luftojmë sërish dhe të futemi në përleshje, nuk mendoj se është i mençur dhe se ai nuk ja do të mirën vendit e tij. Sipas tij, çështja e themelimit të asociacionit të komunave me shumicë serbe është edhe çështja më e rëndë marrëveshjes së Brukselit, por që nuk është lehtë as për shqiptarët që në këto momente ta themelojnë asociacionin e komunave serbe. E rëndësishme është që gjërat të shtyhen përpara dhe të shohim se si të zgjidhim gjëra strategjike, ka theksuar Vučić. Ai nuk është pajtuar me konstatimin se marrëveshja e Brukselit është të shkruar një vdekur në letër. Mos i largoni nga fokusi ato që i kemi biseduar dhe ato që i kemi nënshkruar, por edhe ato që nuk janë implementuar në teren, që kemi pas dukshëm më pak incidente ndërmjet serbëve dhe shqiptarëve në nivel vjetor, sesa që kemi në Beograd ndërmjet serbëve. Kjo flet se bisedimet kanë dhënë rezultate, që njerëzit e dinë që vetëm me rrugë paqësore, vetëm me dialog, problemet mund të zgjidhur, ka theksuar kryeministri i Serbisë Aleksandar Vučić. Shefi i ri politikës së jashtme britanike pritet të takohet për herë të parë me kolegët e tij nga Gjermania, Franca, Italia dhe Bashkimi Evropian, si dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, më 19 korrik në Londër. Sekretari i jashtëm britanik Boris Johnson i ka bërë thirrje Rusisë që t'i bëjë presion presidentit Sirian Bashar al-Assad që të largohet nga pushteti. Sekretari i jashtëm britanik Boris Johnson i ka bërë thirrje Rusisë që t'i bëjë presion presidentit Sirian Bashar al-Assad të largohet nga pushteti. Shefi i ri i politikës së jashtme britanike pritet të takohet për herë të parë me kolegun e tij nga Gjermania, Franca, Italia dhe Bashkimi Evropian, si dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës më 19 korrik në Londër. Do e bëj të qartë qëndrimin tim se vuajtja e popullit sirian nuk do të përfundojë derisa Bashar al-Assadi të mbetet në pushtet. Komuniteti ndërkombëtar përfshirë Rusinë duhet të bashkohet në këtë qëndrim, ka thënë ai para takimit. Derisa qëndrimet e tij janë të njëjtës linjë me qëndrimet e mëparshme britanike mbi Assadin, kjo është një ndryshim i madh në qëndrimet e mëparshme personale të Johansonit. Para se të emërohet kryediplomat, Johanson ka thënë se Britania duhet të heqë dorë nga mënyra e të menduarit si në luftë të ftohtë dhe të punojë me Asadin, pasi ai është alternativë shumë e mirë sesa grupi i Shtetit Islamik. Rusia, Asadi dhe aleati tjetër i Asadit, Irani, insistojnë që megjithatë presidenti sirian duhet të largohet vetëm nëse kështu voton populli sirian në zgjedhje. Si pas një numri të madhë raportësh, Interi është duke kërkuar të siguroj një marveshje me Ylin Kosovar të Manchester United, Adnan Januzaj. Informacioni tjetër sportiv, trajneri Zinedine Zidane dhe zërat për një largim të mushëm të James nga Real Madridit. Që nga ardhja e Zidane në kryet të stolit të Realit të Madridit, futbolisti kolumbian ka pasur gjithnjë më pak minuta lojë. Januzaj dështoi të marrë urdhra në United gjatë kohës së trajnerit Luis van Gaal dhe prandaj u transferua në formë huazimi në Borussia Dortmund, ku nuk arriti të shfaqë talentin e tij. 21 vjeçari do të ketë mjaft të vështirë të sigurojë një pozitë startuese në United në udhëheqjen e Jose Mourinho's pas arritjes së transferimit 26 milion funtash. Sidoqoftë, gazeta italiane Calcio Mercato Web pretendon se Interi mund të ofrojë një zgjidhje Januzajt jashtë gjithë kësaj duke e transferuar Illin në Serin A. Klubi italian thuhet se dëshiron të transferojë në formë huazimi për sezonin 2016-2017. Januzaj, i cili ka kontratën në Old Trafford deri në qershor të vitit 2018. Që nga ardhja e Zidane në kryet të stolit të Realit, futbolisti Kolumbia ka pasur gjithnjë më pak minuta lojë. Kjo situatë normalisht që nuk i ka pëlqyer lojtarit, që ka shprehur pakënaqësinë e tij. Mirpo as Zidane nuk ka qëndruar anash dhe kur është pyetur për James ka thënë: "Un kam një skuadër të mbushur me shumë futbollist dhe detyra ime si trajner është i fus në lojë. Ata që janë më në formë dhe jo të shikoj emrat që mbajnë në fanell. Për James jam duke interesuar shumë skuadra, përfshir këtu edhe Manchester United, Chelsea, Manchester City, si dhe West Ham United." Thank you.
Moti sot në mbar vendin ishte i ngrohtë dhe me diell, i shoqëruar edhe me vranësira lokale. Temperatura gjatë paraditës lëvizën nga 5 deri më 9 gradë Celsius, ndërsa temperatura gjatë ditës ishin nga 19 deri më 27 gradë Celsius. Të nderuar teleshikues, me informacionin e fundit mbi motin, po e përmbyllim këtë edicion lajmesh. Ishte kjo e tëra që kishim përgatitur për ju. Ju falënderit për vëmendjen, natën e mirë.